Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka zhvilluar një bisedë telefonike me këshilltarin e lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet në prag të takimit të SHN-s në Bruksel. Siç njofton zyra e kryeministrit, gjatë kësaj bisede ai konfirmoi qëndrimin e tij për propozimin evropian si bazë të mirë për bisedimet e më të tutjeshme drejt normalizimit të marrëdhënieve. Ai theksoi se përveç njohjes reciproke në qendër të marrëveshjes për marrëdhënie normale evropiane e fqinjësisë së mirë, duhet i konsiderojmë edhe të drejtat e pakicave kombëtare. Kurti falenderoi zyrtarin e lartë Amerikan Derek Chollet për mbështetjen gjatë procesit të dialogut dhe vëmendjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E ambasadori britanik në Kosovë, Nicholas Abbott, ka thënë se shteti që ai përfaqëson mirëpret për kushtimin e kryeministrit Albin Kurti për propozimin që do të diskutohet të hënën. Abbott nëpërmjet një shkrimi në rrjetin social Facebook ka lavdruar Kosovën edhe për mbështetjen ndaj popullit Ukrainas. Ai shkruan se Kosova ka një rol të rëndësishëm për të luajtur duke u angazhuar në mënyrë konstruktive, duke bërë kompromiset e nevojshme që i mundësojnë qytetarëve të saj të përparojnë. Sipas tij, është po aq e rëndësishme të sigurohet një mjedis i sigurt që krijon hapësirë për marrëveshje të qëndrueshme dhe normalizim të marrëdhënieve ndërmjet të dyja palëve. Takimi i radhës në Bruksel që do të mbahet të hënën, po konsiderohet si njëri nga më të rëndësishmit në kuadër të procesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Kjo pasi për herë të parë palët do të diskutojnë për një propozim konkret evropian për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre. Sikur më parë lehtësuesi i këtij procesi, Bashkimi Evropian është i prerë, duke thënë se ky propozim nuk negociohet, por është në formalin merre ose lëre. E hëna do t'jetë dita kur liderët e dy shteteve, ai e Republikës së Kosovës dhe ai Serbisë, do të takojnë në Bruksel. Kryeministri Albin Kurti dhe presidenti Serb Vučić për herë të parë do të diskutojnë për propozimin franko-gjerman, përmes të cilët synohet arritja marrëveshjes përfundimtare mes dy vendeve. Por si pas të dërguarit të Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak, ky propozim nuk do të negociohet. Në një intervjisë ekskluzive për të kënaj tha se plani Evropian është i tipit me rose lere. Planin e vetvete nuk do të negociohet. Vetë plani është plani hartuar nga Bashkimi Evropian. Palët janë konsultuar pasi drafti parë është ndarë me to dhe nuk shojmë as një arsye, as gjasa për negociata. Ne besojmë vërtet se është plani që trajton çështjen, që respekton vijat e kuqe të gjitha palëve dhe ofron maksimumin e arritshëm. Politologë e analistë thonë se çështja tashmë është e kryer dhe se për propozimin evropian nuk do të ketë më diskutime paraprake. Sipas politologut Dorajet Imeri, Kosova duhet i thotë po këtij propozimi. Nuk kemi më çështje negocimi dhe ndoshta edhe mund të ketë takim sa për të treguar se ky është plani, që palët të japën ditë për të kthyer dhe të tregojnë te palët e tyre ose vendet e tyre se çfarë i pret vendet dhe ndoshta të caktohet pasaj një ditë tjetër kur të azije që mund të jetë fillimi i marsit, dita dhe vendi kur shtetet Kosova dhe Serbia duhet të shkojnë marrëveshje. Sa i përket asociacionit të komunave me shumicë serbe, analisti Artan Muagjiri thotë se Kosova ka shumë garancinë ndërkombëtare që themelimi i tij nuk do të jetë kundër ligjeve dhe kushtetutës së Kosovës. Vendimi më i mirë kryeministit Kurti do duhet ishte që të ofronte ide, plane, alternative për asociacionin në mënyrë që ta vendoste Kosovën në pozicion konstruktiv, në pozicion pozitiv, edhe që ai të mos shihej si bllokues i procesit. Ndërkohë sipas zyrtarëve të BE-s implementimi i këtij plani pritet të kryhet brenda disa muajsh. Ambasada e Kosovës në Washington ka shënuar 15 vjetorin e pavarësisë së vendit tonë, ku morën pjesë shumë personalitete të rëndësishme e miqtë Kosovës në Amerikë, në mesin e tyre dhe zëvendës ndihmës sekretari i shtetit dhe përfaqësuesi special për Ballkanin Perëndimor i Shteteve të Bashkuara Gabriel Escobar. Ambasadori i Kosovës në Washington Ilir Dugolli tha se Shtetet e Bashkuara do të kenë gjithmonë një vend të veçantë te populli i Kosovës,
duke shtuar se marrëdhënia e Kosovës me Shëbat është e rëndësishme për dy vendet. Sipas tij, ne kemi të njëjtat vlera, jemi të përkushtuar për mbrojtjen e demokracisë dhe jemi plotësisht të përkushtuar për forcimin e sundimit të ligjit, rritjen e zhvillimit ekonomik dhe ndërtimin e një shoqërie të suksesshme dhe gjithëpërfshirëse, si dhe integrimin e plot në strukturat euroatlantike. Gjykata themelore në Prishtinë i ka dënuar me 40 vjet burg 4 të akuzuar, 3 prej tyre të mitur, për dhunimin e 11-vjeçares në Prishtinë, ndërka që njëri është liruar në munges të provave. Rasti 11-vjeçares, e cila dyshohet se në fund të muajt gusht të vitit kaluar u dhunua seksualisht nga 5 persona, pati tronditur në gjithë vendin ton. Ngjarja kishte ndodhur fillimisht në parkun e Dragodanit në Prishtinë, për të vazhduar më pas në një lokacion tjetër të panjohur. Vetura dhe telefonat e përdorur në këtë rast janë konfiskuar, ndërkaq e dëmtuar është udhëzuar në kontekst të rregullt juridiko-civil. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkë, mirupafshim.